Të arrim marrëveshjen, këta thonë që do ketë kërcënim të fortë. Që do thotë kërcënim? Thonë sërbët. Do më thonë kërcënim janë kuptimin, kuptimin politik, janë kuptimin fizik. Do të thotë kjo është ka tjetë, do të kjo lënë tavolinë dhe thotë kjo është marrëveshje. Ju mendoni që ka një plan ndryshëm të SBA-s në raport me këto dy vënde, ndryshëm nga Bashkimi Evropian? Jo, po, naturisht. Shtetet Bashkuara duan me çdo kusht që Beogradi të njohë pavarësinë e Kosovës. Po këtë gjë e ka thënë dhe Bashkimi Evropian, ose i ka vënë kusht Beogradi që nuk hynë... Po jo në nivel në kësaj. Po kjo luan dhe bëhen, pëse kushe? Kushe ka, bëhen e ka. Po shiko, janë dy, janë qështë shumë delikate. Janë dy shtete shqiptarë që konkurojnë për të hynë në B. Êshtë dhe kjo, Serbia që kërkon të hynë në B. Politika joni, thota i e përëndimit është që Kosova së mund tjetë me Serbinë. Po këtu është të zbërthejnë politikën, këtu është ti në B.E. duhet të pranojsh politikën tonë. Politika jo nuk të futë në B.E. me Kosovën e nuk mund të krejmë konflikt ndër Europian. Pësak, Kosova nuk është ajo që ka qënë sot. Kësi, që do të thotë mosjetë e mosjabi pavarësine, do të mbaj brënda vetës, si do të mbaj brënda vetës, përse? A i mendohet, pak të nga burimet që lexova unë, mendohet që a i ju paraqet një autonomi shumë të nivellit lartë të zonave sërbe në Kosovë. Arin deri atje sa t'ju japi... Arin, po këtë e një ide, arin deri atje sa ju jep zvëndës presidentin. Po asë një tjetër. Asë ndrim teritore, së asë qënë ato broçkova, të pak të nderi më brëmë që kam ndjekur unë nga burime jo kështu... Kjo, mund tjetë diçka, njoja nga Serbia e Kosovës, me qenë se po kalojmë të kjo tempo, shumë interesant, mund tjetë diçka e afërt, avokat, si pas jush? Po, është afërt. Jo, nuk ka, është kusht. është kondicio si në konon. është kushti pa cilin për Serbinë. Shiko, ata, do të kemi parasysh një, cila Rusi do t'i mbaja ata? Rusia është, ju nuk jeni në gjëndje. Jeni si këta, jo ti, po gazeteria shqiptare, është si... Në gjëndje në politikës shqiptare, Rusia është tenikosur, është e gjitha në embargo, është në sankcione. Rusia s'ka fuqi fare, vajti Cipras i kërkoj 250 miliard euro, i thënë ato, moj, jenë vete i tha Putini ku kemi gjënë, s'kemi gjënë. Me gjitha dhe avokat, këthemi të problemet tonë. Se e kërë dhe talë, dhe talë e në një. Sot ka patur një takim mes ambasadorit Lu dhe liderit të opozitës Basha, Partia Demokratike ka deklaruar që aty është folur për shumë probleme, madje edhe për problemet brëndshme të vetë Partisë Demokratike, por jo për çështjen e lobimit apo dyshimit për lobim rus. Sipas jush, a është shqetësuar Shtetet Bashkuara të Amerikës me këtë afer pas shkrimit në revistën Mother Jones? Tani ne me mendje nuk mund të flasim dot për politikën amerikane, sepse është politikë shumë e fuqishme. Dhe bën lëvizje që ti nuk i jenë gjenda tjerë së tosh para prakisht. Por nuk është që di këti këtë kërkuar dorëheqjen. Lidhjet opozitës? Lidhjet opozitës. Pse? Sepse shikon një penges shumë të madhe të opozitës për politikën amerikane në Shqipëri. Do t'jemi të hapur dhe të saktë. Partia Demokratike është forca... Forcë sui generis e madhe anti-amerikane sëtë në Tiranë. Leqë thonë ata, jona i bën luja, jona i bën luja, e të janë broshkulla për të mbajtë rrallë dhe tyre. Ata janë kundër politikës amerikane në rajon, pik. Dhe ky aspekt është edhe qadra, edhe kjo që nëzori Mother Jones. Pra, këto janë gjera që nuk janë sot, janë kite qadra. Ne nuk e dim se qari thanë qadër, që i mori për reska që i rrasin parlament, po këtë ju ka thanë. Dhe unë e kam denonsuar dhe këtë ty. Pra problemi është që kjo është gjëndja. Dhe ambasadori amerikan punë e ti se qari ka thanë, po fletë në mënyrë diplomatike, po në mënyrë diplomatike jam i bindur që këtë i ka thanë ju jeni forës antijante amerikane. Ndroni trajektoren. Këtë ndrojnë trajektoren, duhet të ndrojnë kretarin. Pa... Kryetari drejtohet nga Saliu. Saliu është një forcë anti-amerikane, e diskutohet, ka qenë në 97. Pra, qështja është që këto janë analizat që bëjun, dhe jam 90% që
Kjo është gjënda që kjo është një forcë e pozicionuar si anti-amerikane dhe kërkon destabilizim në Shqipërisë. Këtë e di dhe i madhe i vogël sot në politikë, që i kënë djekë me pak vëmëndja, natyrisht që e di dhe Amerikanën. Dhe ne kemi një koincidencë, kemi shpërthimin e skandalit të agjensisë ruse në favor të Bashës, nga vetë shtypi amerikan dhe nga New York Times, lutem, se ka dhe New York Times, nuk e ka thënë vetëm Madhës Gjonsi. Pra, gjithë kjo t'jep të kuptuar, që ata e kanë kapur këta. Atere, ambasadori amerikan, qëfar dhe i thotë brava, që ju kapur me rusët, nga vetë e kapur në pikat mi,